Këto janë vetëm disa pjesë të filmit hollywoodian Vendetta, në Shqip Akmarrja, i realizuar në vitin 1999. Në qendër të tij është konflikti mes dy familjesh të zbritura në Shtetet e Bashkuara nga Sicilia në Itali, në mesin e shekullit të 19, e pasuar nga një tragjedi që ngriu marrëdhëniet mes dy vendeve. Njëra prej familjeve mban mbiemrin Matranga dhe sipas historianëve i përket rrënjve arbëreshe. Gjurmimi ynë nuk lidhet me këtë periudhë të pasqyruar në film, por me të parët e kësaj familje, fort të njohur në trojet arbërore në shekullin e 12 e të 13. Këtu është shënuar dhe pak a shumë territori i Matrangëve, me skelën e tyre shumë të rëndësishme, pirgu. Mbi të gjitha Matrangat njësohen me themelimin e një qyteze sot të humbur, e që shtrihej me historinë e saj të jashtëzakonshme në zemër të myzeqes mesjetare. Sot kjo fushë duket si shumë të tjera, e boshte, pa të dhënë arkeologjike apo historike. Por dikur, të paktën që prej shekullit të 14 kur shfaqet për herë të parë në dokumenta, këtu ngrihej një skel e më pas një qyteze zhvilluar. Të dhënat flasin se këtu, në atë periudhë, bëhej një tregti e dëndur në qendrat më të zhvilluara të kohës. Nuk është një rrëfenjë apo një legjend, por po flasim për një qytezë, sot të humbur. Jo larg fshatit Dërnena Selibofshës, në zonën e Fierit, diku 2 apo 3 kilometra nga Bregdeti, arkeologët 40 vite më parë hodhën dritë mbi rrënojat e një kalaje që ata identifikuan si pirgun mesjetar. Kjo qendër prej shekuj kishte humbur nga dokumentat, pavarësisht rolit të mëparshëm si një ndër skelat e rëndësishme të myzeqes. Sot këtu nuk dallohet më asgjë. Dikur përgjatë gërmimeve, arkeologët arritën të zbulojnë rrënojat e vjetra të qytetit mesjetar të Pirgut, por koha dhe ndërhyrjet e ndryshme kanë shuar çdo gjurmë. Në fakt, sot është e vështirë të përfiturosh se këtu, mes këtyre fushave ngrihej një qytezë kaq e përmendur, e për të cilën u përballën fort, jo pak fuqi. Po, është qyteti i Devollit apo i Pirgut. Është përdorur me dy emra. Fillimisht Devoll për shkak të lumit, sepse lumi mbante emrin Devoll dhe ndeshim në dokumentat perëndimor, lindor, por në trajtat përgjithsisht latinizuara të emrit Devoll. Ndërsa më vonë, pastaj kur ndërtua kulla, kështjell, që i shërbente garnizonit qytetit, e mori emrin Pirg. Kulla e Pirgut është ruajtur deri në ditët e sotme në kujtesën popullore, duke u transmetuar gojarisht nga brezi në brez. Pikërisht këtë kërkuan edhe arkeologët, identifikimin e kësaj qendre të përmendur edhe në veprën Fasadat detare e Shqipërisë në Mesjet të profesorit francez Alain Dusselier, një ndër njohësit më të mirë të kësaj periudhe dhe për një kohë të gjatë antar nderi i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Ne vendosëm bëjmë disa ekspedita për njohëse, ku më ka shoqëruar Skënder Musha, që është prapë profesor sot, dhe duke pyetur fshatarët atëherë s'kishte Google, sot mund të gjesh gjëra dhe duke u nisur nga Google-i, arritëm dhe e zbuluam edhe kështjellën e Pirgut, e cila kishte formë peskëndshme, kishin mbetur vetëm themelet, barbarizmi i fundit ishte bërë pak kohë përpara, kishin marrë gurët e kështjellës dhe kishin ndërtuar stallat e kooperativës, e vumë në mbrojtje në atë kohë, por natyrisht nuk ishte koha për të bërë gërmime arkeologjike. Kryesisht kjo zonë këtu ka pasur vetëm gurët fillimisht, pasi më mbrapa se çfarë është bërë, ka pasur vetëm gurët e Shemalinës edhe të Pirgut. Pirgut thonë të partanë që ka qenë një objekt shumë i madh,
shumë i gjatë, një port, një mol, mos të port, për një mol i rëndësishëm që furizosh komplet lindja nga kjo pjesë tonë. Por unë do ta shikoja edhe në një kënd vështrim tjetër. Gjatë shekullit të 17 dhe 18, në zonën e Mysaqes fillojnë të ndërtohen shumë kisha, ku fenomeni spolja është shumë prezent. Pra spolja janë material ndërtimi antik i marrë nga qytetet antike. E njëjta gjë mund të ndodhë dhe me skelën e pirgut. Pra objektet mund të jenë marrë për rindërtim. Pra pirgu, edhe pse në vitin 1979 kishte të dukshme shumë pak gjurmë, u identifikua, por gërmime arkeologjike nuk u kryen kurrë. Sot nuk kemi një të dhënë të prekshme nga nën toka, e cila do të mund të shërbente për t'i dhënë një përgjigje shtëruese pyetjes se kur i ka fillesat kjo qendër. Mendohet se ato i përkasin shekullit të 14, por nëse qyteza është e mëhershme, kjo nuk mund të thuhet. U dokumentua kalaja, forma dhe madhësia e saj, por për ndërtimet përreth nuk dihet asgjë. Pikërisht kjo po themi ka qenë ajo që nuk arritëm ta bëjmë siç kemi bërë për rastet e zbulimeve që kemi bërë në brendësi të territorit, siç kemi bërë në Mallakastër, që gjithmonë kur zbulonim një qytezë ose studionim një qytet, siç ishte Cakrani, Gurëzeza, Margëlliçi apo Byli si ku përqendruam, ne bënim gjithmonë edhe vëzhgimin e territorit për të parë se ç'lidhje kishte me vendbanimet fshatare të kohës. Gjë që nuk arritëm ta bëjmë në rastin e pirgut. Po megjithatë, në vazhdën e lumit nuk ishte qyteza e vetme. Mosrrujtja e rrënojave. Mosrrujtja e rrënojave për arkeologët është një mungesë, sepse ne nuk dim të themi nëse ky objekt është ndërtuar të paktën 1000 vjet pas Krishtit, mund të jetë ripërdorur, mund të jetë rindërtuar, por kemi burime historike. Por ato zënë të paktën mund ta shtyjmë në fillim të shekullit të 14, por duhet të jetë dhe më i vjetër. Sigurisht për shumë arsye në Shqipëri nuk janë të pakta monumentet e kulturës që janë zhdukur, por pirgu nuk ishte një qendër e zakonshme. Ndonë se vizualisht, sot mund të ngjaje çuditshme, dikur këtu iknin e vinin njerëz të shumt. Është koha, në mes shekullin e 14, kur qyteza si Shirgji, Shufadaja, Bregu, Spinarica e me radh, lulëzonin, e bashkë me to, edhe qyteza jonë. Kjo qendër kishte aq rëndësi e zhvillim për kohën sa këtu vendosën konsujt e tyre edhe Venediku e Raguza. Pra, pirgu nuk ishte një skelë thjesht, por një qendër, një qytezë e mirëfillt, ku qëndronin tregtarë të ndryshëm, marinar, e natyrshëm kishte edhe banor. Dokumentat janë një mundësi mjaft e mirë për të rikrijuar jetën e këtushme. Si ishte pirgu i shekullit të 14? Gruri i pirgut ishte i domosdoshëm që qyteti Raguzës, që s'kishte prapavi bujqësore, të mund të jetonte, dhe kjo ka qenë një tregti që zgjati për shekuj, dhe ishte thash e fiksuar në statutet e pikërisht e Raguzës. Po kështu edhe për Venedikun, në këto drithi i pirgut, apo qoftë dhe veri i vregut në shkumbim, apo dhe i Spinaricës më në jug të pirgut, kërkoi shumë sepse me atë përgatiteshin biskotat ose galetat që i thonim të nevojshme për flotën veneciane. Flota e fuqishme veneciane furnizoi bollshëm me ushqim të thatë, për t'i garantuar pjesëtarëve të saj ushqimin për gjatë udhëtimeve të gjata në kolonitë e shumta deri në afërsitë të Konstantinopolës e mëtej. Pra drithi, që prodhoi në zonat e brendshme të arbërisë, tregtohej kryesisht në këto dy destinacione. Nuk është e rastit që edhe Raguza dërgoi ta quajmë atasheun e vet tregtar pikërisht në këtë pikë për të mbikëqyrur të gjithë aktivitetin tregtar. Bëhet fjalë për një qytezë, ndoshta
Në fjalën qytezë, si që përdorën Naimi i famshëm, është mas e vogël, është shumë më tepër se një qytezë, por në raportet e krahasime me qytetet e sotme mund ta themi një qytezë, e cila ka pasur të gjithë institucionet e një mini shteti. Aty kishte dogana, aty kishte një banor, domethënë një vend banim të tregtarëve, vend banim të zejtarëve, vend banim të doganierëve, kishte një dogan e tjera. Natyrisht, përgjatë gjithë shekullit 14, pirgu ka qenë një nga arteriet kryesore të komunikimit të kësaj pjese të Shqipërisë perëndimore me botën italike edhe me gjërë me botën mesdhetare. Ka qenë një port kryesor i eksportimit të drithit. Por, ndryshe nga Spinarica që ndodhej më në jug në Lumin Vjosa dhe ishte port shtetërori despotatit apo provincës bizantine të Beratit, pirgu ka lindur si port privat. Nga ana tjetër, kur jemi ke dokumentat, mos harrojmë pa përmendur edhe disa importe, kryesisht të produkteve të luksit. Për shembull, kemi një të dhënë për një ngarkesë vere nga Italia e jugut, nga zona e Abruzzos, drejt pirgut. Pra, jo vetëm eksportoj, por edhe importoj, çka dëshmon rëndësinë e kësaj skele. Fakti që pranë pirgut, edhe sot të kësaj dite, kemi një kish, Qënë Marin. Kisha ndërtohet atje ku ka besimtar, ku ka popull, ku ka banor. Kisha është treguesi më i saktë një vend banimi të jo të vogël. Mungesa e gërmimeve arkeologjike na e vështirëson shumë për fytyrimin mbi këto qendra. Megjithatë, po të kemi parasysh volumin e tregtisë që zhvilloi dhe sidomos po të deduktojmë prezenca e kullës që ishte një fortifikim mbrojtës që garantonte rendin dhe sigurinë në skel, mund të arrijmë fare lehtë në përfundimin që aty të ketë patur të paktën disa qindra për të mos thënë mira banor. Sipas të dhënave, kjo qytezë është themeluar nga një familje fisnike, matrëngët. Për shumicën, kjo familje është e panjohur, por dikur nuk ka qenë kështu. Ka disa pinjollë të matrëngëve të cilët ka lënë gjurmët e tyre në dokumenta të ndryshme mesjetare. Matrëngët kanë qenë një familje të cilën e gjen sot në diasporën shqiptare, në Greqi, në Itali, madje deri në Shtetet e Bashkuara. Dua të kujtoj për ata që ndoshta nuk e din që në New Orleans, në Shtetet e Bashkuara, ka pas një koloni të tërë nga matrangat e Italisë së Jugut, të Sicilisë. Pra, ishin arbëresh të Sicilisë, të cilët u vendosen në New Orleans dhe aty ka pasur një ngjarje shumë të rëndë me matrangat, sepse rreth 10 vëllezër matranga u linquan nga turma në vitin 1890 për një konflikt të stisur, do të thosha, nga organet drejtuese të qytetit. Dhe kjo është një ngjarje që ka lënë në shenjë, si thua, është bërë një film i famshëm i Hollywoodit për këtë ngjarje. Në fakt të ngjarjet rreth 129 viteve më parë, Gazeta italiane La Repubblica e kujton si një ndër më të rënda të ndodhura kundrejt një grupi emigrantësh sicilian. Ajo lidhet me një konflikt të fortë mes dy familjesh mafioze, asaj Provenzano dhe Matranga. Historia përfshin një sër ngjarjesh që kulmojnë me një turm të revoltuar që theu burgun e qytetit në 1891 dhe masakroi disa prej të akuzuarve për vrasjen e një drejtuesi policie, e të cilët sapo ishin shpallur të pafajshëm.
Kjo u pasua nga tensioni mes Italisë dhe SBA-ve në një marrëdhënie të ngrirë që zgjati jo pak. E gjitha është e përfshirë në këtë film të Hollywoodit, të quajtur Vendetta, Hakmarrja, i realizuar në vitin 1999. Mendoj që ky largim nga zona e Sicilisë mund të ketë ndodhur pak a shumë me bashkimin e Italisë në vitin 1861, ku shumë nga principatet e asaj kohe, siç ishte mbretëria e dy Sicilive, e humbet ato privilegje që kishte dhe kuptohet brenda kësaj ishte dhe familja e matrangëve, shpërngulen për ndoshta edhe për një jetë më të mirë, por edhe për të përfituar ato benefite që kishte edhe më përpara. Pra e shikoni si vend të oportunitetit. Në fakt, familja arbërore Matranga shfaqet në dokumenta në shekuj 12 e 13 në marrëdhënie jo thjesht të afërta me perandorin bizantine, por edhe me anxhuinët e më pas Venedikun e Raguzën. Të dhënat qartësojnë se pronat e tyre shtriheshin në një territor të caktuar mes lumit Shkumbin dhe Seman, ku periudhën më të artë e kanë pasur gjatë themelimit të qytezës së Pirgut, por jo vetëm. Matrangat kishin edhe zonën e Karavastas, madje në dokumenta në fillim kështu dalin si zotër të Karavastas, që kishte edhe rrotull Karavastas, zhvilloi një aktivitet ekonomik shumë i rëndësishëm. Pyet në radh të parë, por dhe pasuritë e peshkut, gjahu gjithashtu, dhe kuajt e famshëm të Karavastas. Pyet e Karavastas, kuaj që ishin të famshëm dhe që kërkoheshin, madje perandorët bizantin, ju dhuronin, bëni si dhurat shumë të çmuar, kuaj nga Karavastaj që u jepnin për shembull mbretërve sovranëve të tjerë. Pra, Blas Matranga dhe vetë familja Matranga ishte një referencë historike e mesjetës për Bregdetin dhe për pronat e tjerë, se vetëm Bregdeti ishte, ku bëhej pasuria e tij ishte edhe kripa, edhe drasat, pylli domethënë, lënda drusore që shkonte deri në Francë. Pasuria më e madhe ishte gruri Drithi, siç dihet. Skënderbeu ka bërë traktativa me Venedikun edhe me Drithin e Myzeqes për të marrë armë e tjera. Madje kemi edhe disa të dhëna, ndonse në shkallë më të vogël, por që ekzistojnë. Kështu është fjala për një ngarkesë lëkurësh që eksportohet nga Pirgu drejt Raguzës, madje ka edhe më vonë, pra nga mesi i shekullit 14, ekziston një dokument që flet për një sasi mishi derri që merri nga Pirgu dhe çoi drejt Raguzës, ndoshta dhe pastaj tregtarët raguzane shisnin gjetiu, por është me interes kjo e dhënë. Këto resurse ekonomike, me sa duket kanë qenë thelbësore në forcimin e pushtetit të kësaj familje fisnike, nga e cila veç të tjerash dolën mjaft figura të njohura. Ato patën sukses si drejtues ushtarak të lartë në perandorin bizantine, por pavarësisht kësaj, më i fuqishmi mbeti gjithmonë Nikol Matranga, i cili famën nuk e mori në fushë beteja, por dikun tjetër. Po Matrangat dalin, natyrisht dalin që janë nga familje, dalin që në shekullin e 13 vazhdimisht në dokumenta. Dhe në perandorin bizantine zinin rol të rëndësishëm si komandant ushtarak, madje, një Nikol Matranga në mes të shekullit 14, Nikol Matranga ishte një nga 4 gjykatësit e lartë të perandorisë bizantine. I cili në fakt, sepse ishte i pakorruptueshëm, bëri të mundur që të hynte në analet e historisë perandorisë bizantine dhe të një lufte civile të brendshme, si një njeri fort i dashur dhe i pakorruptueshëm, që edhe pse u munduan për ta shpërbërë dhe për ta burgosur, ai nuk pranoi as edhe një lloj, le të themi, kompromisi në varësi të drejtësisë. Nikol Matranga, gjykatësi arbërori pa korruptueshëm, vuri emër në perandorin bizantine, por ai nuk ishte i vetmi nga kjo familje që ra në sy për gjatë historisë. Përkundrazi, kjo familje mendohet se një deg e saj shkëlqen jo më tek armët, por shkëlqen tek librit. Mos harrojmë që Lek Matranga, pra në vitin 1592, që mendohet që mund të jetë një pjesë e kësaj familje, më të fisnikrie, është
i pari që shkruan në arbërisht, shkruan në Shqip, pra në 1592, kur boton librin e tij Doktrina e Krishterë. Lek Matranga konsiderohet deri më sot autori i parë që shkrua në gjuhën arbëreshe dhe i dyti në gjuhën shqipe pas Gjon Buzukut dhe mesharit të tij të vitit 1555. Ai ishte klerik që ka shërbyer një kohë të gjatë në Piana dei Albanesi, ku bëri gjithçka jo vetëm për ruajtjen, por edhe shkrimin e gjuhës arbëreshe. Një tjetër pinjoll i njohur është Vasil Matranga, një ndër udhëheqësit e lëvizjes basiliane, në vend prejën e të cilit u ruajt stema familjare. Në vitin 1926, Francesco Matranga ishte drejtues i gazetës me lajme Italo-Shqiptare. Në çdo rast, mendohet se i pari që ka hedhur themelet e pirgut të jetë Bardh Matranga, i dokumentuar si një ndër fisnikët e njohur të fundshekulit të 13, e që u pasua nga Pal e Vlash Matranga. Arsyeja që neve më vonë nuk e gjejmë të familje dhe për t'ju përgjigjur pyetjes suaj që pse nuk ka mbetur, le të themi, në atë që quhet memorie kolektive, për shembull, siç mund të kenë mbetur Muzaka, siç mund të kenë mbetur, le të themi, familjet e Balshajt apo të tjerë, është se nuk kemi një pasazh, ose të paktën nuk kemi gjetur deri tani dokumentacion, sigurisht që edhe mund të ketë pasur, të kësaj familje që u shquan në motin e madh dhe në luftën epopen arbe kundër osmanëve. Në këtë kuptim ishin më të investuar në krahun e kundërt, por nuk kanë veprime, as veprime të kundërta me lirimin, me luftën e Skënderbeut ose me luftën e shqiptarëve kundër pushtuesve, as veprime të kundërta, faktën siç e njohim historinë neve, dhe as veprime pro në momente kthesash të historisë skënderbeane. Nuk kanë. Megjithatë, kjo nuk është një përgjigje përfundimtare, sako dokumenta të shumta nuk janë konsultuar. Familja Matranga ka qenë atkohë, por edhe më pas, aq e fuqishme, sa është e vështirë të mos jetë pjesë të dhënave të ndryshme që dalin në vazhdimsi nga arkivat europiane, e që lidhen me periudhën e Gjergj Kastriot Skënderbeut. Matranga mua më ka mahnitur se ka një përhapje të jashtëzakonshme. Për shembull, në Italinë e Jugut, po them që nga Shën Adriani apo jo, dhe deri në Piana degli Albanesi në Sicili, Matranga ke në të gjitha, po them në të gjitha, s'dua të absolutizoj, në një numër të madh fshatra, zhgullime shqiptare të arbëreshme, emri Matranga është i kudogjendër, nuk mungon. Ndoshta mos shfaqja aq e madhe e kësaj familje në këtë periudhë të Gjergj Kastriotit lidhet me faktin thelbësor të humbjes në fund shekullin e 14, pikërisht të qytezës së Pirgut. Pirgu ka kaluar në duart e zotruesve të ndryshëm. Një detaj ky më se normal, duke patur parasysh këtë rol të rëndësishëm që kishte në rrugët tregtare të kohës. Madje, për këtë vend janë përballur edhe fort fisnikët arbëror. E kjo faktohet nga shumë të dhëna. Pasaj me largimin e parandorisë bizantine aty nga vitet 1340, Matranga dalin zot, si tu është të vetëm të kësaj zone edhe tregut Pirgut, por nuk zjati shumë se mas një 10 vjetësh familja me fuqishme e Muzakajve që akaparoi gjithë fushën e Myzeqes, përfshiu në zotërimin e saj edhe portin e Pirgut, për cilin pati pas edhe vetë Muzakat patën konflikte qoftë me Balshajt e Vlorës, qoftë dhe me Topijajt e Durrësit. Diku në vitin 1370, Pirgu është pronë e Muzakajve, por vetëm një dekadë më pas, ato e marrin Balshajt. Në 1385-ën, Balshaj II vritën në betejën e Savrës ndaj osmanëve dhe Qyteza kalon tek bashkëshortja, Komita Muzaka. Në 1389-ën, për këtë qytet do të ketë një konflikt brenda familjes. Nikola Muzaka ja merr Pirgun Komita Muzakës. Mund të themi që Komita ishte edhe një njohës e mirë e realitetit asaj kohë, e kuptonte shumë mirë, domethënë, që turqit nuk ishin shumë larg dhe do vinte dita që do ta zaptonin komplet vendin. Tentoi 3 herë
që këto pasurit e saj mund të t'ja jepte, më thënë, t'i linte ose të njihesh si vasale e venedikasve. Pikërisht në këtë moment, Nikola e kundërshtonte këtë gjë të saj, e rimerë me forcë skelën e pirgut dhe aty vendos të ndërtoj edhe një kull. Komita Muzaka do të arrimarë këtë qendër në 1390-ën, duke zënë rob kushuririn e saj, Nikol Muzakën. Megjithatë, drojtja bazë sulmeve osmane bën që ajo vetëm 5 vite më pas, në 1395-ën, ta dorëzoi ballë një shpërblimi të majm tek një tjetër fuqi e madhe. Dhe fillimi i ekspansionit, fillesat e ekspansionit osman bëjnë që ajo, ashtu si dhe princat e tjerë arbëror, të kontaktojnë me Venedikun për t'ia lënë në administrim kundrejt një shpërblimi këtë territor. Dhe thuhet në një dokument venecian që këtu në Venecia ka ardhur një peshkop i Shqipërisë, ambasador i zonjës Vlorës, që zonja kërkon dhe është e kënaqur t'japi kundrejt 7.000 dukateve si pension vjetor 4 zotrimet e saj, Vlorën, Kaninën, Himarën dhe kullën e Pirgut. Megjithatë, edhe venecianët, siç do të tregojnë faktet e mëpasshme, nuk do të mund ta mbajnë qytezën e Pirgut më gjatë se viti 1417. Por si u shua Pirgu? Përse kjo qytezë e zhvilluar në një moment të caktuar u braktis krejtësisht nga banorët? Cilat ishin arsyet që interesi për të ra? Edhe në këtë pikë, dokumentat janë të mjaftueshme për të rikrijuar edhe këtë moment historik të kësaj qyteze, që dëshmon vdekjen e Pirgut, por edhe lindjen e një tjetër qendre. Në një studim të detajuar që lidhet me zonën e Myzeqes, autorët Llaqi dhe Mihaliano rendisin një sër të dhënash mjaft interesante. Duke u referuar albanologut Ze Valentini, ata shpërosi në vitin 1421 një fisnik tjetër arbëror të quajtur Ajdin Gropa, i cili në bashkëpunim me strukturat otomane ishte zoti Pirgut. Më pas, theksohet se ky vend shfaqet edhe në hartën e Giacomo Cantellit në vitin 1689, e po ashtu edhe në disa harta të tjera të mëvonshme. Natyrshëm pas shekullit të 15, Pirgu më shumë ka qenë identifikuar për shkak të historisë së mëparshme, sesa asaj që jetonte. Unë mendoj se në rast parë janë fenomenet natyrore, do të thotë ushtua distanca nga deti, lumenjt nuk janë më të lundrueshëm, edhe interesi ekonomik ra, por nga ana tjetër edhe konteksti historik nuk ishte më i favorshëm për të bërë tregti. Nga momenti që këta pushteti i këtyre feudalve ra, nga momenti që marrëdhëniet me perëndimin u reduktuan maksimum, nuk duhet ta harrojmë, dhe nga momenti që këtu ushtri një perandori e fuqishme si që ishte ajo osmane, dhe kur çdo gjë bëhej në qendër, pra dhe tregtia organizoi nga qendra, nuk pati më hapësirë, nuk pati më liri për këto tregje të cilat pastaj u erdhën duke rënë në veprimtarinë e tyre. Aludohet se Libofsha, që është dhe sot një qendër e përmendur e kësaj zone, dokumentohet jo larg vitit 1417, kur këtu vendosen të garnizoni osman. Pra në regjistrimin e parë të tokave që osmanët kryen në Shqipëri, në vitin 1431, kur krijohet dhe Sanxhaku Shqiptar me qendër Gjirokastër, në këtë zonë ndeshin vetëm 3 vendbanime rurale: Libofshën, Vanaj në veri të Libofshës dhe Petovën në jug të Libofshës, 3 fshatra që ndodhen në vijë të drejtë përgjatë shpateve perëndimore të kodrave të Ardenicës. Është e vështirë të thuhet nëse banorët e Pirgut u tërhoqën në Libofsh. Në këtë pikë shumë studiues kanë qëndrime të ndryshme. I sigurt mbetet fakti i zbehjes deri në zhdukje të Pirgut, i cili gjithmonë më radhë shfaqet në dokumenta. Por sikur të mos mjaftonin misteret e këtij vendi, në mes vitet 70, këtu, në afërsi të kishës, së ringritur pas diktaturës, një banor ka gjetur disa eshtra të vjetra. Rastësisht, te kjo pjesa këtu, te ky liqen i vogël, duke marrë për një objekt, aty kanë zbuluar disa eshtra
Mund të ishin rreth 20 të varrosur njëri mbi tjetrin, shumë afër aty. Edhe po kishim dëgjuar për këtë pyeta dhe më interesova edhe në shtëpi me babin. Edhe më interesoi që ishin disa austro-hungarez që ktheshin që ja lufta. Edhe kishin deri këtu e patën atë edhe di që kisha në atë kohë prifti i ka varrosur pjesën këtu. Këtu është e saktë po. Gjetja e kësaj flitet për vitin 76-77, ka qenë mund të ketë maksi 77 maksimalja. 1977. Më saktë nuk njoftova se ishte ajo kohë që si dhe pasoja. Edhe këte disa për respekt, i kam ulluar, i kam rregulluar dhe janë këtu, me gjithë me talon e varë. Është e vështirë të thuhet nëse eshtrat e tyre gjenden ende në këtë vend. Nëse ato i përkasin ushtarëve austro-hungarez, është e mundur që t'jenë varrosur këtu gjatë luftës së parë botërore. Megjithatë, gjithçka mbetet hipotezë, sa ko përgjigjen mund dhe duhet ta japin vetëm ekspertët e fushës. Kjo zonë, sot e boshtë, fshe kaq shumë, një histori kaq të madhe, e po kaq të panjohur. Këtu dikur kishte banor, ndërtesa, kala, iknin e vinin tregtare konsuj, ndërsa sot veç kishës s'ka mbetur asgjë tjetër. Çfarë mund të fshihet ende në tokë nga gërmimet e munguara? Të gjitha këto qendra janë sot pak ose as pak të njohura. Shumica e tyre flen në tokë apo në ujë, pa patur mundësi të dëshmojnë historinë e tyre. Në zona të thella, institucionet justifikohen me faktin e largësisë. Po këtu, a nuk duhet që këto qendra të hershme të përdoren në funksion të turizmit? Apo organet përkatëse thjesht duhet të flasin e të mos bëjnë kurrë asgjë? Për Gjurmë Shqiptare, nga qyteza e hershme e Pirgut, Marin Mema.